Kryeministri Edi Rama e ka paraqitur projektin në Banjat e Bënjës si një transformim të suksesshëm turistik, duke theksuar rritjen e vizitorëve dhe përmirësimin e zonës. Megjithatë, kjo pamje optimiste është vënë në pikpyetje nga reagime publike dhe ekspertë, të cilët kanë ngritur shqetësime për ndërhyrjet në kanjonin e Langaricës. Historiani Auron Pare publikoi pamje që tregojnë përdorimin e betonit dhe mjeteve të rënda brenda kanjonit, duke nxitur debat të gjerë në rrjetet sociale. Ekspertët e mjedisit, si Olsi Nika, theksojnë se ndërhyrje të tilla janë të ndaluara në një zonë të shpallur monument natyre dhe bien ndesh me standardet e mbrojtjes. Projekti, i financuar nga qeveria dhe i zbatuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, synon zhvillimin e turizmit përmes përmirësimit të infrastrukturës, por kritikohet për mënyrën e zbatimit. Edhe Alex Todhe ka paralajmëruar për dëme të mundshme mjedisore dhe rrezik ndaj monumenteve kulturore, si ura e Kadiut. Ndërkohë, Agjencia e Zonave të Mbrojtura pohon se punimet janë të pajisura me leje dhe synojnë rritjen e potencialit turistik. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë se përdorimi i betonit dhe ndërhyrjet intensive mund të dëmtojnë ekosistemin dhe të cenojnë vlerat natyrore e kulturore të zonës, duke bërë të paqartë balancën mes zhvillimit dhe mbrojtjes.